A e kon ai që s'ja u ka çel derën ajo? Ja ju, vallaj. E që edhe ditë im dolë në penzion. A u mërzite? Vallaj pak po ishin dhe me thjune, se 26 vjet me kolege, me kolege. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Mleqan, edhe tu shëtit, tu këshyr ka pak, jena taku me bacin, Rasim Gashi, me Mleqan. bacin Rasim Gashi. Po. Baci Rasim, a je qysh je? Mirë, A je farë burri apo ma është? Po më njohëm, po më njohëm ka pak. Qysh është tash Mleqani? Mirë, nuk është keq, nuk është keq. Fshati mirë është, i lidhën është në me veti, probleme nuk ka, dik e drejt këtu i kemi bashkë, po e kanë shu shumica, e kanë shu. E kanë lëshu, a? E bëshatis Ka po shkojnë me baci Rasim? Vallaj, në perëndim në Evropë, Gjermani, Janë Zvicër, tek që atje, a? Belgjik, po ju ka tek që është, po i duket ma mirë, le ta provojnë. Le Ti me ta- shka po mirë është, apo Unë na që kallzon? tash për momentin jam konën punëtor teknik në shkollën fillore Beqir Gashi Mleqan, e që edhe ditë jam dalë në penzion. Që edhe ditë je dalë në penzia? Po, po. Pas mi ardhë bashkë në moment, a? Të si me pas ditë. Faleminderit. A u mërzite? Vallaj pak po ishin dhe me thjune, se 26 vjet me kolege, me kolege, me nxonsa, unë e kom kalu shumë mirë, A të kanë ndejnë nxonsat? po, A shumë. e kon ai që s'ja u ka çel derën ajo? Ja, ju, vallaj, unë e kom pas shumë raportet mira. Bili me pojnë që zime që i kom bo atë ditë kër jem dalë, shumë kom pas me të këti të dera shkollët, kanë jashtë që më kanë përcjellë. A dol na i piklotja u majta? Pak po, vallaj, A? pak po, ka emocione, ka. Emocione. Apo na kallzon ai rast se ti pas ke bo 26 vjet. 26 Për ditë me nxonsa, me fëmijë. Vërtet, A vërtet. ki na i rast që e ki ma për zemër, kështu që ma në mend? Vallahi, kemi pas raste të mira, kur kemi dalë në përshëtitje, kemi kalu mirë me nxonsa, me punëtor të shkollës të arsimit, e me ka krejt ka pas shumë momente të mira. S'kom me thonë që me thonë një herë një ekses e kena pas në diçka shumë ka, a ka në rregull. Je mësu me atë punë. Shumë. Kom pajtu me ta, edhe kom kalu mirë, edhe kom kalu mirë. Edhe me fëmijë, me Me veç shumë. të rritet jeta. Vallahi, po. A pi do fëmijët hiç? Mirë, shumë. Kur dalë ka erë se kemi kafe që të tregova kur shohim nxënësa në rrugë ndalin, ngre ku marrin. Dalin gjithë. qafin, Po a? pasha Zotin, po. I shumë. but po dogesh. Shumë jam kështu. kon i sjellshëm, i qetë, i 26 vjet. 26 vite kom punuar. Sa i bone tash 65? E 65 jam bo me 24 prill. Bravo të koft. Faleminderit. Ja ke nis mas luftës. Me një punës, herë a? ja kom nis si na kthy mas luftës, si na kthy në për shtëpi, këtu në shatora kena punu në fillim, kena kthy në shkollë. Në shatora keni Shatora punuar. kena punu. A po na kallzon te- pak për çet periudhën në shatora? Po shkollën e pa këtu a kon i djegun shkollit, fshatit tërësisht a kon i djegun. Pi luftës. Pi lufte, edhe shkolla a kon dëmtuar tani Caritasi Zvicran më duket qysh ne ka pa punu në shatora, në shatora kena fillu te ja bërë parimi i shkollës te ja. A po ma a u kon shtirë në shatora? Pa i pak, po vallaj, po ke kuha ke mirë një herë për 3 muaj për shtatorit te nëndor që aty dikon tani nëndor.